Komisioni qëndrori zgjedhjeve i ka këthyër për korrigjim listat për deputet në njimë dhjetë qarqe Partis Demokratike dhe Aleatëve të saj. Në listat e dorëzuara mesnatën e 8 marsit nga Partia Demokratike, listat janë të mbushura me gabime, harresa dhe paregullësi, duke e detyruar Komisioni qëndrori të zgjedhjeve të akthej mbrapsht, duke i kërkuar të i bëj korrigjimet e gabimeve deri më 16 mars. Konkretisht, në Tiran dhe në Korç nuk është respektuar kuota gjinore, ndërsa në një mëdhjet qarqë është te kaluar numri i kërkuar i kandidatve për deputet, si edhe janë konstatuar një sërë problematikash. Konkretisht vëretit e këshëzës janë, në Tiran, lista e partiz demokratike, ka te kaluar numri në kërkuar me 6 kandidat, nuk është respektuar kuota gjinore dhe ka pa regullsi të dokumentacionit. Në Korçë, ka te kaluar numri në kërkuar me 7 kandidat, nuk respektohet kuota gjinore dhe ka pa regullsi të dokumentacionit. Në Elbasan, Partia Demokratike dhe Alatët e Saj ka gjasht kandidat më tepër dhe pa regullësi dokumentacioni. Në Berat është e kaluar numri kërkuar me tre kandidat dhe ka pa regullësi dokumentacioni. Në Vlorë është e kaluar numri kërkuar me nënd kandidat dhe ka pa regullësi dokumentacioni. Në Kukës po ashtu është e kaluar numri kërkuar me gjasht kandidat dhe ka pa regullësi dokumentacioni. Në Gjirokastë është e kaluar numri kërkuar me tre kandidat dhe ka pa regullësi dokumentacioni. Në Dibër është e kaluar numri kërkuar me tre kandidat dhe pare gusi dokumentacioni. Në Shkodë është e kaluar numri me nëndë kandidat dhe konstatohet se ka përseri pare gusi në dokumentacion. Në Durës është e kaluar numri kërkuar me gjasht kandidat dhe këta kandidat kanë pare gusi në dokumentacion. Në Fier është e kaluar numri me gjasht kandidat të cilët kanë pare gusi në dokumentacion. Këshëzëja vendosi të kthej listat për 10 forca politike, partia Nisma Thurje, partia Balikomtar, partia Bindja Demokratike, Partia Socialiste, Koalicioni Alianca për Ndryshim, Alianca Bashkimi Popullor, Migracioni Ora Shpresës dhe Konservatorët, Partia Lëvizja e Re, Partia Alianca Demokracia e Re, Partia Lëvizja për Ndryshim, Partia Lëvizja Demokratike Shqiptare.